E përmenda se do flasim për lidhjen, në fakt, sa e në vërteta lidhje që krijohen në formatet reality, për diskutu këtë pjesë, në fakt, edhe gjithanën sociale, sepse njerës të pëlqen të ndjekin formatet e tila, pëlqen të ashojnë dashurin për mes ekranit. Kam tëftuar Flaka Jumeri, sociologe, tashmë e njohur për juve. Flaka, mirë mëngjes. Mirë mëngjes juve. Faleminderit shumë për kohën. Për krah Flokës është Vala Jazi, mirë mëngjes Vali. Mirë mëngjes Blenk Naci. Anën time të majt kam tëftuar Dilara Gashin, mirë mëngjes Dilara. Mirë mëngjes Blendi. Si dhe Shëndrit Lumi, mirë mëngjes Shëndrit. Mirë mëngjes Blend, mirë mëngjes. E përmenda se do flasim kryesisht sot, sepse kohëve të fundit, gjithçka që po diskutohet për te politikës edhe ngjarjeve ditore, janë formatet reale. Ato cilat po tërheqin shumë vëmendje të audiencës, her me skandale, her me gjana të mira, po kryesisht theks edhe fokus të veçantë marrin lidhjet që krijohen aty. Flaka, mendon se mund të jenë të gjata lidhjet që krijohen brenda programeve televizive të quajtura reality shows, po se jo? 50-50. 50-50. Val, sa gjata mund të jetë? Për që ndodhë një në një milion, po menej, ama nuk mendej që janë gjata as pak. Nuk mendej se janë jetë gjata. Por mundet me ndodhë që... Për zakën shumë, ka gjithmon për jashtime. Dilara, që ka mendej, mund të jetë gjata, po... Po, mundet edhe me zgjata. Shëndrit? Edhe unë mendoj që mund të jenë të gjata, po. Okej. Këto janë mendimet e para të tëftuarve për ditën e sotme. Nga kjo moment, ju mund të telefononi në numrin e telefonit +33 48 75 76 77, e që po besoj se edhe Gresa nga Sigjia ju ndimon ko pas kohë me numrin e telefonit, duke shfaqur atë tek në fund të ekranin, të fakt aty ku mund të gjeni më lehtë. Loka ishe 50-50, pëse me ndonë ashtu? Tash në blendë nëse shohë me si janë zhvillu reality show-t këtyre vite, dy viteve të fundit në Kosovë dhe në Shqipëri, në kopri qifteve që vazhdojnë me qenë aktive, vazhdojnë me qenë qifte nëse nuk po gaboj këta DJ doksi me pjemin, më thonë kanë lidhje që janë funksionale dhe tjetëri ma ka kriju familje. Me gjithat janë të rostet të rola, zakonisht? Për ata thash 50-50, edhe kemi qifte të viteve të kalume ku posa ka përfundu Big Brother, se cili ka ndorru këtë veta, pavarësisht që ka posa se përpjekje jo që duhet ku, nuk duhet ku, edhe kam përfundu tashmë të ndorë. Kështu që mu mjep me besu në të dy anët që mund të egzistoj edhe mund të ketë diçka fatgjate, mirë po ka dhe prej atyune që përshka këtë presionit edhe mbylljes nuk kanë zgjidhje tjera, në atë kuptimin ju me i përbuzës e me ofendu dikan, mirë po imponohen që ose në munges të rezistencës, vetëse mundohen me kryu në i lidhje, që kur dolin për jashtë i dhom vetës ma shumë kohë dhe reflektojnë edhe e shojnë prej një botë kuptimi tjetër lidhjen e tyre, ata mund t'i ndojnë rrugët duke besuar në ata se ishte vetëm e kohës. Okej. Vali, që ka mendon të ishet e këpjesa e jonsë më shumë? Realisht, ndoshta... Ndën se potencoj se ka rase të rola, po kryesisht mendon që nuk mund të jenë afat gjate. Pse mendon kështu? Nuk e tina është ta dhe mundëm me e gjyku gabim krejt këtë pjesë, ama nuk e kuptoj atë pjesën kur ti si sa vjetë tje jashtë dhe përvendos me himen informat të tila dhe këndë se përdashërosh që kjo mund pak, okej, mundët me qena i përqimi, mundët me konda është një janë që këndë parë, po nuk e di pse do të mos gjedhë një format që mu dashërruun për flasë për Big Brother, e lejmo që i kumë për cilë dhe formatet e tjera të cilat kanë qenë taman formatet të dashërritë, që një besoj një skenari të madhë që përka ditët nga një produksion i caktuar kush do qoftë aj, për ata persona dhe kemi po ndështë atë e kë Big Brother, nuk po them që ka qenë skenari i produksionit, për ka qenë i një skenari i individit i cili ndështëta deri sa e ka gjetë për me qëndru në loj, fotën e vetë të jetës. Mendojnë që njerës përdorin strategjit të ndryshme për me arrit një
të njëjtën gjë, të njëjtën gjë, po e shohë në formatin e tjetër në Shqipëri, nëse më lejohet me dal atje, pak a shumë po mundohen që e kanë kuptuar qytetarët që hajde na të bëjnë një lidhje, na shtam mbietojna më gjatë, thamë edhe gjatë ditës së djeshme që publiku ndoshta është më interesuar me kush çka po bëhet me neve, çfarë dashurie po çojnë asa, çyshe tek po unë po ka pas raste siç tha edhe Flaka që mas Big Brother ndoshta e kanë vazhduar. Është për shembull edhe ky formatin Kosovë që Flaka nuk do m'ia përmend emrin, po është një çift i cili ka dalë prej atuit, edhe sot janë shumë të lumtur për një më po. Po ka shumë shumë me vetëm formateve të tilla siç janë Big Brother, ka edhe formate absolutisht që po ekstra të dashurisë, ku njerëz të shkojnë me kërku fatin. Mirë, po këto i diskutojmë edhe gjatë kohës. Dilara? Unë nuk do ashtë të mender prej valin, po du me kundështu në faktin që tha qyshe nuk lidhe njashtë, të presin një reality show me ndodhë dhe si t'hin me u lidhë. Dashuria s'kontrollohet, nuk mundesh me kontrollu ku mundesh me pas ndjenja dhe ku jo jashtë amrena. Kontrollohet njerin, varsish njerin nësë është që ty po t'ban me indje i krej qato. Kështu që për që t'arsye dhe thash që po i besaj dashurive në reality show, base jo gjitha, po benoj që arrin me u duk cilat janë realet edhe cilat janë jo realet. Pse me thonë që ndoshta s'kan qenë reale për faktin që kanë mujtë me përfundu jashtë, për drejso edhe jashtë nëse lidhë është ka gjasa që mundet me përfundu një lidhje, sepse ti kur nuk je sigur sa mundet me zgjaqa e lidhje. Kështu që njëjtë si mrena, si jashtë, unë e besoj që mundet me ndodhë dashuri shumë reale edhe shumë të sinqerta, këjtë në varet më ndej për njerëzve që shë menagjojnë edhe sa mundet me zgjaqa. Okej, Dilara. Shëndret, ishe të pjesa... Edhe unë jam të pjesa që ju besoj lidhjeve brenda që kryonë brenda reality show-ve. Kemi pa shumë qiftet base edhe që janë bërë prinder gjatë kohës. Do më thënë, pasi që kanë dalë prej reality shows, kemi edhe një Kiara dhe një Luis që përpresin më bërë prinder, gjithashtu. Edhe unë nuk pajtona me valin që tha jashtë pujnë me kryu lidhje. Në që shke shumë absurde, se... Dë njerëz mujnë shumë letë më taku brenda, shtëpisa dhe me u pëlqy, një pëlqy më abeti dhe me kriju lidhje, tash nuk do tëtë pësës janë lidhë brenda jashtë, po e kanë lorë mu lidhë brenda shtëpisë. Së përdi që farë kontekst të jo patë, bëjsh hajtë. Valë, për me së sharu, apo... Jo, se për diri sa qka të që flasi do këtë absurd dhe shëndritit, nuk është ideja për me për mi së sharu diçka këti, po së sharu me absurditit se cili sy i uni e shendo shta nga më të ndryshum, tash me folja dhonën fillim, nuk i kumë besu lidhje së me qenë se i përmen dhe Luizin edhe Kiaren. Unë aty që kumë përseptu, Luizi ka hymë randa, po, e ka pos synimin e fitore, s'ku mënu që Luizi ka bo dhe vjetë, edhe pëse mos me gjetë edhe Kiaren, edhe ka lejza e shkëndia shumë bajiri. Sa do që në publik ka reflektu që Luizi është ka dekë për Kiaren. Pa i ka ngajtë mas Kiarës një mujë. Pa një dezë, unë apo thamë... Bajiri, pa nuk është bajiri. Na, unë e po mendoj, nashta perceptimi jemë është edhe një sy si kur jemi, nashta është edhe milionat të tjerë. E perceptojmë ato kjo është loj edhe qka spritet me ndodhë ndë është anë loj. Që kjo është këtë ideja, nuk e di pse ka absurditet që është pëthu, synjet mundet me po, të tjilë... Që the për banort pse nuk lidhën jashtë, po presin me Himrana dhe mu lidhë. Ka qenë edhe formati Love Island që ka arë për herët po në Shqipni edhe që ka qenë formati ma pak i besushëm ka qenë formati ma pak i besushëm që është bon trojet shqiptare psa i për ketë qifteve po që dje dul lojme që po bëshin prinder një qift atje ka posë gëgja shumë qifte ndonë se është diskutu gëgja shumë që është krejt në kodër të një spektakli unë se nuk e pas kam dëgju këtë si informacion. Floka, qka me ndën të përto që po diskutohet? Absurditet nga ona shëndritit, po konsiderohet aje se Vali po thot që kanë kod gjejnë fatin e jetës jashtë dhe jo me pa tjetër dhe duhet gjejnë ndoshta në një format të tilë. Une të dytë po i kuptaj në kontekstin qka po thojnë, edhe Valin edhe Shëndritin. Mësë ma sulmani Valin shumë. Unë e së të kuptoj Valin, së arra ma flokë shka për menan Valin. Kë e murë lojën e Luizit dhe Kjarës që i pas në harru, me qenë se Luizit nuk është... Kemi këllot qiftet e tila, është... I harru shumë, në atë kuptimin se so ka bo ndaj Kjarës një mujë, unë nështëta nuk i kumë po me shumë aktiv, unë nuk kam qenë aktiv për me i po, mirë po, unë mendoj që Luizin nuk e ka pos mendimin që ta gjej dashurin e jetës.
edhe ka posë nëmë qmimin e madhë, sepse kalu të shumë. Ama qështë adhë dilara nuk i dhjetë korë. Ju, absolut, une mura shambuj dy shiftet e tjera. Mirë po, shumë e mirë kur flosëm për dashurinë dhe diçka të bukën. Sepse me më në gjest, flitet për diçka të bukër, është shumë e mirë se mas ne na reflektan që edhe dita me qenë e bukër. Mirë po, unë nuk pajtojmë që dashuria me qenë pjesë skenareve, emocioni njerëzve, me qenë pjesë skenareve të një produksioni apo dikujt të caktum, sepse përveç që publiken të afektan me një emocion që ajo bartët, njerëz kanë qef me i po dikon bukur, ose kur ata kalojnë mirë, ose bëhet një përpjekje prej njërës pol, dhe shta ma shumë se so prej polës tjetër, sepse tashmë dhe kovit fundit po qarkullon që vetëm njëri martohet, ose vetëm njëri donë më shumë. Mirë po në këtu formate, nëse vërtet ka shkëndia, reale dhe ka dashuri cila duhet me dhonë fryte nga të dy anët, atër luftën dhe të abojnë të përbashtë. Ju luftën të abojnë njëri. Sepse unë mendoj që nuk do të thë që nëse njëri bën luftë dhe ti do të shpëtosh nga mos dolja ato. Se publiko deri në pikë mas ne e vlerëson, gjykon edhe ta jep të merituar. Ose vendos me qit nga loja me një periut të saktume në momentin që shetë që... Dhe të lunë i vetë, mirë po...